Erneta të përshëndesë, çfarë ka deklaruar më konkretisht OSB? Në fakt, OSB ka përcjell një mesazh përshëndetës për politikën, për parlamentin, sa i përket vëmendjes kushtuar për fajësimit të grave në parlament në zgjedhjet e ardhshme. Hartuesit edhe të dokumentit të dakordsuar që aktualisht është në diskutim në parlament janë kujdesur që sa i përket përfaqësimit të grave ata të kenë vende të sigurta. Dhe ditën e sotme pra duhet përmendur fakti që në dokumentin e dakordsuar në pjesën e fiksuar të listave të deputetëve, përfaqësimi i grave deputete 1 në 3 deputet është e garantuar, pra është e parashikuar dhe kryetarët kur në momentin kur do të bëjnë listat të cilat kanë të bëjnë me pjesët e fiksuara të vendeve për në parlament, duhet të kujdesen që në tre kandidatura një duhet të jetë grua. Ndërkohë që ishte lënë pak evaziv pjesa tjetër e cila do të përgjithet nga vota para pëlqyese e parlamentarve ose e listave të cilat do të përcillen votuesve dhe në këtë pjesë ditën e sotme 26 gra deputete kanë përcjell një kërkesë zyrtare të mbështetur dhe nga dy kryetarët e grupeve, konkretisht Bledi Çuçi Partisë Socialiste dhe Gazmend Bardhi Partisë Demokratike, ku kërkoni që edhe te pjesa e mbyllur ose te pjesa e votës parapëlqyese duhet të që vendi i grave të jetë i siguruar dhe në këtë formë ashtu si kundër edhe të pjesa e listës së mbyllur që do tjetë dhe të lista e hapur është detyrim që do të votoj ditën e sotme që 1 në 3 fitues të jetë grua dhe kjo do të ndodhi pavarësisht nëse ta zëm 3 fitues do të jenë bura, njëri prej tyre ai që ka marrë më pak vota do të zhvendoset dhe në vend të tij do të vendoset një kandidate grua e cila ka marrë vota më shumë se të tjerat nga votuesit, pra si vot parapëlqyese dhe pikërisht është vidhimi ka përshëndetur ditën e sotme edhe prezenca e OSB Odirit duke u shprehur që ky është një përparim sipas tyre në politikën shqiptare, konkretisht prezenca e OSB-s thuhet një Shqipëri çmon përparimin e jashtëzakonshëm në fushën e barazisë gjinore që ka të bëjë që ka bërë Shqipëria gjatë viteve të fundit veçanërisht për pjesëmarrjen dhe përfaqësimin e grave në politikë. Gjithashtu, siç e shpreha, ka përshëndetur dhe iniciativën ditën e sotme për amendamentin që ka ndërzuar gratë deputete që pikërisht gratë të kenë vende të sigurta dhe të jenë të pranishme në zgjedhjet e ardhshme të 2025-s. Pra, të ketë përfaqësim bura, por gjithashtu ka një vëmendje të veçantë edhe sa i përket kuotave që duhet ketë parlamenti nga gratë. Ky ishte zhvillimi nga ana e OSB-s dhe ky ishte reagimi nga ana e OSB-s lidhur me diskutimet që janë duke u zhvilluar për kodin zgjedhor. Erneta Shevoroj, të falenderoj shumë për të raportim të drejtë për drejtë dhe detajet që përcolla.